Jemi rikthyer në Tempora, janë ullur me njëherë me mua në studio, profesor Shërif Bundo, nga Fakulteti i Ekonomisë, profesor është kënaqësi që ju kam në studio për herë të parë në Tempora. Mirë se vjen. Dhe se si më duket, ju kam pasur në sallat në auditor si studente, më pas si koleg, më vini edhe në studio. Kam Pano Sokon, ekonomistin e përhershëm, dhe e lash për në fund, jo për arsye të tjera, por sepse realisht kam parë një ndër punët më të mira gazetareske dhe mirënjohjen dhe respektin më të madh nga ana ime dhe si kolege, Esmeralda Keta, e cila jo më larg se pak ditë më parë nga Birn solli një investigim të plot për mënyrën se si janë shpërndar ndihmat dhe si është referuar, le të themi, gjithë ndihma shtetërore në raport me situatën e krijuar. Të morë shumë kohë ai investigim, Esmeralda? Përshëndetje Sonila. Dhe gëzuar ditëlindjen, se e di që e ke sot, dhe të falenderoj që këtë mbrëmje ditëlindje po e kalon në të mirë të publikut dhe të interesit publik. Po është mënyrë interesante për ta kaluar ditëlindjen. E kuptoj. Unë të falenderoj për ftesën faktikisht, për të kthyer tek sebebi për të cilën jemi këtu, sigurisht që unë së bashku me kolegën time Anila Hoxha ju dedikuam për një periudhë goxha të gjatë këtij shkrimi. Për ta marrë nga fillimi, unë nisëm nga hashtagjet e shumta që na dilnin çdo ditë në Facebook, nga Facebooku i kryeministrit, ti nuk do të jesh kurrë vetëm, të shoqëruar me atë zemrën e bukur dhe që çdo ditë lajmëroheshin që ishin ndihmuar 15.000 familje, 13.000 familje, dhe ne duke njohur terrenin shqiptar, kaq shumë familje në një ditë ishte praktikisht e pamundur që ndoshta të shpërndaheshin kaq shumë pako. Dhe kështu filluam të hulumtonim çfarë po ndodhte realisht. Dhe për ta nisur nga e para, filluam të shikonim të gjitha deklarimet e kryeministrit, se çfarë kishte ndodhur dhe çfarë strategjie ato po ndiqnin për të shpërndarë ndihma. E nisëm me një komunikim që kryeministri kishte pasur më herët në Facebook në fillim të prillit, në datën 3 prill, kur në fakt në atë kohë kishin shpërthyer akuzat për pakot që po shpërndaheshin, që nuk ishin pakot të mirëfillta, që ishin thjesht disa qeska që po ulishin derë disa familjeve. Dhe kryeministri në datë 3 prill del në një komunikim live në Facebook dhe shpjegon të gjitha ato që sipas tij ishin dyshues ndaj gjithë këtij procesi. Dhe sipas kryeministrit, këto nuk ishin thjesht pako që liheshin në derë të shtëpisë, por ishin ndihma të mirëfillta. Po. Që ishte për 2 javë, e mjaftueshme për 2 javë, dhe për 1 muaj do të shoqëroheshin edhe me thesin e miellit. Po. Atëherë ne nisëm investigimin në terren. Vërtet familjet në nevojë dhe që ishin pjesë e listave që raportonte çdo ditë kryeministri, po e merrnin këtë ndihmën siç ishte premtuar dhe siç vetë kryeministri doli që ta mbronte. Dhe këtu nisëm tek kategoria më e rrezikuar, le të themi, që ishte kategoria e prekur nga tërmeti. Dhe me që kryeministri kishte premtuar që të parë që do ndihmoheshin do ishin ato që ishin në çadra, ne zgjodhëm në fakt një kamp, se ndoshta në çadër është e vështirë t'i arrish 1 për 1, zgjodhëm kampin e Manzës, kur janë të strehuar mbi 45 familje që prej tërmetit të 26 nëntorit. Dhe ajo që pam në ato kamp është shumë larg politikës të spektaklit që na serviret çdo ditë. Çfarë pe, Esmeralda, konkretisht më përshkruaj pak. Aty familjet ishin, për të mos folur për kushtet e kampit, ne vajtëm diku nga mesi i majit që kishte filluar temperaturat e larta, gjendja vërtet higjienike nuk ishte e përshtatshme për një grumbullim kaq të madh të njerëzit. Ato kontenjerët ishin shumë të vegjël, jetonin përgjithsisht nga 2 familje në një kontenjer dhe kishin një tualet të përbashkët që e bënte të vështirë. Megjithatë, ne vajtëm aty dhe i gjetëm familjet të gatshme për na treguar se çfarë kishin marrë. Rastisi që një nga zonjat e kishte ende të pahapur kutinë e emergjencës. Aty kishte vajtur emergjenca civile. Pra, ishte shpërndar pakoja standarde e emergjencave civile. Dhe kishte të pahapur zonja sepse jetonte bashkë me bashkëshortin dhe nuk kishin konsumator të mëdhenj, le të themi. Çfarë përmbante pako? Dhe pakoja përmbante 9 kg makarona, 5 kg oriz, 2 kg vaj, krip, kishte midis të tjerave dhe hurmat arabike që ishin të përfshirë në këtë paket. Por nëse për këtë familje që ishte me 2 antar, kjo pako ishte e paprekur,
ngjitur më të ishte një familje tjetër me 9 antarë. Që nuk ju kishte dalë Dhe sigurisht që kishin fëmijë që ishin që janë në zhvillime sipër dhe kanë nevoja për të ushqyer shumë më të mëdha dhe që as për 2 javë nuk u kishin mjaftuar. Aty në kamp ishte dhe zonja Hatixhe Sula, që sa po mori vesh që ne gazetarit kishim shkuar të interesoshim se çfarë po ndodhte me ndihmat, se fatkeqësisht edhe një pjesë e madhe e popullatës e zhgënjur nga qeveria shpreson se ndoshta halle doja zgjidhin gazetarët. Sigurisht. Dhe erdhi zonja i takonte të qëndronte në kontenjer, por për shkak të gjendjes së vështirë që kishte vajzën, e kishte tetraplegjike dhe nuk mund të jetonte në atë kontenjer, kishte preferuar të merrte një shtëpi me qira ngjitur me zonën ku ndodheshin kontenjeret dhe naftoi t'i bënim një vizitë në shtëpinë e saj. Ajo fatkeqësisht duke qenë se jetonte ngjitur me kampin, nuk kishte mundur të përfitonte nga kjo ndihmë. Po. Megjithëse plotësonte 3 kritere. Nga lista e kritereve që kishte publikuar qeveria që ishin familje që do të përfitonin ndihmë në këtë situatë. Me sa mbaj mund ishin familje në nevojë me persona me aftësi të kufizuar, pensionistë, të prekur nga tërmeti, po i plotësonin të 3 këto kritere, dhe ato nuk kishin mundur të përfitonin fare. Dhe mjerimi ishte aty sa ato kishin par kamionet dhe kishin nxituar të 2 pleq, kishin nxituar që të mund të merrnin nga ato diçka, që në fundit u takonte. Por askush nuk i kishte lajmëruar që do shpërndaheshin ndihmat, dhe askush nuk kishte bërë një listë që kush nga këto njerëz mori ndihmë dhe kush nga këto persona ngeli pa marrë ndihmë, që pastaj të ndihmohet në një periudhë të dytë. Esmeralda, me rastet konkrete, ti përmende edhe emra dhe mirë bëre, sepse kjo e bën edhe më të besueshme pavarësisht se nuk dua të stigmatizohet në asnjë rast asnjëri për personave. Por përpos faktit që ndihma nuk ka shkuar atje ku duhet, nuk ka qenë proporcionale, problemi që ngre artikulli është shumë serioz. Dhe këtu ka ndërhyrë në fakt në artikull edhe profesor Bundo, e cila ka të bëjë me përqindjen që ka zënë, le të themi, pesha e shtetit në këtë lloj ndihme, që nuk kalon 12% e ndihmës totale, dhe skandali tjetër, që i gjithë, le të themi, tenderimi prokurimi është bërë në procedurë të përshpejtuar për sigurimin e këtyre pakove ushqimore etj, në mënyrë të përshpejtuar pa garë vetëm me një pjesëmarrës që ka fituar, ndërkohë kur rezerva e shtetit ka qenë plot. Kjo ishte faza, kontakti me personazhet ishte faza e parë. Faza e dytë ishte grumbullimi i të dhënave. Dhe mënyra më mirë për të mbledhur të dhënat ishte kontakti me qarqet dhe bashkitë. Dhe ato kanë sjellë në fakt, i falenderoj të gjithë sepse kanë sjellë të gjithë dhënat të përditësuara. Dhe duke i mbledhur, tani ne pam në fakt që nuk na rakordonte shifra që na kishte dhënë Ministria e Mbrojtjes, sipas të cilës kishte ndihmuar me pako ushqimore 220.000 familje. Ndryshe nga kryeministri që nga deklarimet e veta në Facebook e çon këtë shifër mbi 400.000, por kryeministri përfshin në këtë shifër ndihmën me pensione, ndihmën me medikamente dhe çdo lloj tjetër asistence që është ofruar familjeve në këtë kohë. Pra nga shifrat e rakorduara që ne mblodhëm nga gjithë bashkitë, u treguam shumë të rezervuar për qenë të sinqerta që për të shmangur ndonjë gabim në llogaritje, në mënyrë që kur të bëhet kalkulimi të ishte i saktë, dhe për hir të së vërtetës disa nga shifrat dhe i kemi shtuar pak nga ato që na kanë sjellë nga bashkitë për të shmangur çdo lloj gabimi që mund të bënim, dhe shifra ishte shumë më e vogël. Ajo që ne në total ishin 170.000 familje. Ndërkohë që por Ministria kishte deklaruar mbi 220.000 familje. Ndërkohë që kryeministri fliste për 400.000. Për 400.000. Dhe ajo që ne vëmë re ishte donacionet. Donacionet ishin në shumë raste, sigurisht që në çdo bashki e te i kalonin masën e ndihmës që kishin dhënë emergjenca civile, se duhet ndarë emergjenca civile që është ndihmë drejt për drejt nga shteti dhe ndihma nga bashkitë, dhe donacionet ishin shumë të larta. Me një përllogaritje, na kanë rezultuar diku tek 65.000 pako ushqimore të siguruara donacione. Ndërkohë që, sipas Ministrisë së Mbrojtjes, emergjencat civile kanë shpërndar diku tek 22.000 pako deri në fund të majit dhe pas daljes së VKM-s në 1 qershor kanë shpërndar dhe rreth 7.000 pako të tjera. Pra diku të 30.000 pako në total emergjencat civile. Kështu që shifrat janë flasin vetë. Flasin vetë, investigimi është i plot dhe gjëja që duhet themi është mos përputhja e dukshme midis
shifrave nga njëra anë, përmbajtja e pakove, jo sipas asaj që është deklaruar, dhe mbi të gjitha një procedurë e përshpejtuar e cila nuk justifikonte mos përdorimin e rezervës së shtetit, të gjitha shtrojnë pikpyetje përballë. Unë mendoj që ai mashtrimi më i madh në këtë pjesë është që qeveria duhet të kishte deklaruar në shifrat e veta ose edhe në komunikimin zyrtar që ne kemi pasur me Ministrin e Mbrojtjes se sa pako janë emergjencat civile, që njerëzit ta dinë, sa pako janë nga fondet e bashkisë dhe sa pako janë donacione. Dhe jo të luhet me një shifër në përgjithësi. Dhe përmbajtja e tyre ku rezulton që ka munguar dhe mielli, që është një ndër... Thajsi miellit nuk është shpërndar. Mielli nuk është shpërndar, vendin e tij kanë zënë hurmat e Arabisë. Po. Profesor Bundo, do me thënë, jemi përballë një situate që po flasim për shtresa që janë për bukën e gojës. Skandalet në këtë rast janë të shumta, po ku është rreziku më i madh i kësaj situate sipas jush? Në radhë parë unë duat nënvizoj një fakt të rëndësishëm që vëndi, shoqëria shqiptare ka nevojë për investigime të tilla gazetareske. Prandaj falenderova. Dhe forca pushteti i fjalës i transmetuar nëpërmjet medias është shumë herë më i fortë se sa çdo lloj pushteti tjetër. Dhe edhe unë dua që t'ju përgëzoj ju, sepse në misionin tuaj që ka të fisnikërinë e vet brenda, ka përcjell një mesazh shumë të rëndësishëm. Për ta komentuar këtë investigim, unë do të thosha njëherë që këtu kemi të bëjmë njëherësh me disa probleme. Problemi i parë ka të bëjë me seriozitetin e të bërit politik dhe seriozitetin e të bërit shtet. Ka disa paradokse që në një farë mënyre janë të frikshme. Nuk mundet që qeveria të manifestoj një nivel kaq të ulët serioziteti që ndihmat e ofruara nga subjekte të tjera, nga entitete private, nga fondacione, nga subjekte që nuk kanë lidhje me shtetin, që nuk kanë lidhje me financat publike, ti përfshijë si ndihmat të ofruara nga strukturat shtetërore. Duhet jemi të qartë në këtë terminologji që përdorim dhe në këtë lloj komenti që bëjmë. Ne kemi nevojë për qeverinë sepse jetojmë në komunitet dhe komunitetet nuk mundet që të jetojnë në anarki. Ka nevojë për një rregullator të përgjithshëm. Dhe shoqëria ka gjetur si rregullatorin më të mirë qeverisjen prej qeverive, të cilat ushqehen financiarisht nga tatimet dhe taksat që paguajmë ne. Atëre, kjo mënyrë të sjelluri tregon se është manifestuar një paftësi ekstreme. E thash dhe njërë tjetër një mungesë serioziteti në nivelin e sjelljeve të foshnjeve, të fëmijëve të papërgjegjshëm dhe të përfshihen, sikur përdoren financat publike, ndërkohë që nuk ka investim të financave publike në këtë ndihmë ose në këtë lloj asistence. Në fakt 12% vetëm zënë ndihma e shtetit në këtë. Por mua më bëri përshtypje dhe një element tjetër që domethënë më detyroi të respektoja atë insistimin e gazetares për të bërë një koment. Edhe unë bëra një investigim në një kohë pak më të shkurtër në lidhje me investigimin tuaj. Përdora një numër të talentuar studentësh të diplomës master për të bërë një krahasim të vogël lidhur me nivelin mesatar të çmimeve të përdorura në ato pakete që më dhat ju, por që për t'i ballafaquar ato me realitetin. Dhe çfarë më rezultoi? Dhe më rezultoi që çmimet e përdorura në tenderat e organizuara nga strukturat shtetërore ishin shumë më të larta se çmimet e shitjes me pakicë në dyqane. Po unë kam bërë një koment edhe për këtë. Po. Në çfarë diferencë? Kur thoni diferencë? Por domethënë unë në qofse evitoj ato elementë që janë kompozant të çmimit, përbërës të çmimit, unë them që ato janë në 20 deri në 30% më të larta, sepse të mos harrojmë një gjë. Ne jemi financier bashkë. E para njëherë këtu është efekti të TVSH-s. Kur bëhet fjalë për ndihma, eliminohet. Ligji për TVSH-n e konsideron furnizim të përjashtuar. Patjetër. Së dyti, këtu bëhet fjalë për shitje ose tendera të organizuara shitje me shumicë dhe duhet të ishin përdorur çmimet e shumicës. Së treti, edhe pse janë përfshirë dhe këta dy element, çmimet ishin
më të larta se sa çmimet. Më të larta. Pra duke abstrahuar dhe nga këto element. Që do të thotë, në vlerësimin tim, në komentin tim, në analizën time, qeveria do të kishte qenë më efektshme, do kishte kjo ndihmë, këto fonde do ishin përdorur në mënyrë më të efektshme nëse qeveria do të kishte akorduar direkt parat. Sepse ata do t'i kishin blerë në dyqanet e zonës me çmime shumë më të ulta. Dhe do të gjenin ato për cilat kishin nevojë, se Esmeralda thot... Madje më besoni... Nëse ju intereson, Sonila, unë kam listën e çmimeve të sjella sigurisht nga Ministria e Mbrojtjes, me sa janë blerë çdo produkt që është futur në këtë paketë ushqimore nga Ministria e Mbrojtjes. Për shembull, 1 kilogram makarona është blerë me 156 lekë të reja. Ndërsa 1 kilogram oriz është blerë me 152 lekë të reja. Zonjat, ata që gatuajnë që blenë, mund të bëjnë krahasimin. Dhe ne dim shumë mirë që këto çmime në fakt edhe në markete i korrespondojnë një cilësie shumë të mirë. Domethënë me çmime të tilla, ndërkohë që në këtë raste nuk me çmime të tilla, ata do kishin blerë pak më lirë në njësi tregtare që janë... Aq më tepër që procedura është bërë për shpejtuar, çfarë nguti ka pasur për këtë procedurë të përshpejtuar prokurim për të siguruar, kur rezervat e shtetit kanë qenë plot? Çfarë nguti? Por shqetësimi ka të bëjë edhe me mungesën e konsekuencës. Domethënë, nuk mundet të sillet në mënyrë demagogjike në një vazhdimësi të tillë strukturat shtetërore, kur bëhet fjala për të informuar dhe kur është fjala për bukën e gojës, kur është fjala për mbijetesën, kur është fjala për të garantuar që ata marrin frymë dhe jetojnë, nuk është fjala këtu për të jetuar në luks, apo për të treguar nivelin e të bërit të turizmit. Në këtë këndvështrim, unë do thosha që tregon një nivel shumë të ulët serioziteti, ndryshimi i numrave. Statistika është... E thënë me delikates serioziteti. Pano, në fakt, më bëri përshtypje, sepse, po, ju lutëm kufjen ma mbyllni, se kam disa zëra që më interferojnë. Pano, u bëri shikimi i buxhetit në këtë kuadër. Edhe më bëri shumë përshtypje, sepse me një lexim të thjesht nuk ka nevojë të kesh as njohuri shumë të larta të ekonomisë. Unë po e citoj, qeveria ndryshoi sërish në akt normativ datës 2 korrik buxhetin e shtetit për këtë vit, duke parashikuar gjendje shumë më të rëndë financave publike se sa në fillim të krizës. Deficiti planifikuar për këtë vit është 1 miliard euro, ose 23% e shpenzimet planifikuara. Deficiti arrin në 8.4% që i thash është më i lartë nga viti 1999, por më bën përshtypje diçka. Deficiti do të mbulohet me huat, cilat qeveria tashmë i ka marrë 650 milionë euro përmes eurobondit muaj maj, 115 milionë në tregun e brendshëm në janar, rreth 300 milionë janë dhënë nga Bashkimi Evropian dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, duke çuar totalin e borxhit në mbi 1 miliard euro, ndërkohë që alokimi i këtyre parave shkon në pjesën më të madhe për infrastrukturën dhe projekte që nuk janë të emergjencës aktuale dhe shumë më pak për shëndetësinë. E thon troç, edhe në kuadër të diskutimi. Parat janë, pavarësisht se borxh limituar e çon deficitin. Parat janë, çfarë duhet ndodhur? Ajo që ka ndodhur, edhe deri tani, pse deri tani s'kem pas parane. Nuk kem pas para. Borxhi shqiptar, shiko, kjo është qeveria më e çuditshme. Pse është qeveria më e çuditshme? Ka një parim në ekonomi. Ne jemi profesori i Shqipëria ka marrë për 7 vjet e fundit, ka marrë gjithsej në po e them në lek që t'jemi në një monet konsoliduar, rreth 430 miliard lek borxh. Po. Ekonomia shqiptare është rritur në 7 vjet e fundit, me 230 miliard lek. Ne kemi marrë 430 miliard lek borxh, kemi shtuar stokun e borxh me 430 miliard. Për të rritur 230. Për të rritur 230 miliard. Çka, ky është një paradoks. Fillon te kjo. Ku synon qeveria? Qa synon qeveria? Edhe në rast e ndihmës. A synon të ndihmoj familjet? Jo, mos e shumë e thjesht. Ti u çon postën tek dera dhe i lë një zarf me lek. Një çek. Që i thua shko te banka dhe thyje çekun. Se kjo është ndihma, pra këtë ka nevojë ai. Ai s'ka nevojë, ai mbasi s'ka nevojë për vaj. Mbasi s'ka nevojë për sheqer. Si Esmeralda, një çift e mbante mbi krevatin marinar se nuk e kishte përdorur, tjetri nuk i dilte as për 2 ditë. A pra, tani, prandaj ne shoqëria njerëzore ka arritur në një emërus përbashkët dhe ka zgjedhur monedhën, lekun, kemi zgjedhur këtë atë copën e letrës, që na unifikon vlerën gjithëve. Dhe ti e përdor për çfarë do ti, unë e përdor për çfarë dua unë. Sigurisht. Kjo është ndihma. Tani pse u zgjodh kjo? Nga kjo qeveri, për ta kuptuar.
E para njerë është përfitimin financiar. Pra, ata tenderin do t'a bënin pa tjetër. Dhe pse doni të bënin tender ata? Për të fituar lekë. Pra, për të përdorur këto çmimet e larta i këtë profesorit, kjo është normë, tash është bërë normativ. Investigimi është evident, kjo është një gjë që ndodh rëndom, më kupton? E para dhe dyta për ta përdorur për show. Kjo qeveri ka një kolon bazë cilës saj, që është show. Pra, si do shkon dhe Erion Velia me qese? Do më thënë, njeriu, se ka diçka, në kohën që ne flasim, ne e shohim në Facebookun e Kryeministrit Vendit projekte në 3D e kështu me radhë. Këtu po flasim për bukën e gojës, do më thënë show deri ku të çon, deri sa të mban, se ka një logjikë dhe kjo. Nuk ka limite. Sot ke biznese që po mbyllen, ne do të shohim vetëm pak më parë, do të shihni, e kam sjellën ka se për profesorin. Biznese që po mbyllen, që po falimentojnë, ecën nëpër rrugët e Tiranës, shihni se si është. Ende paga të pamara të kohës të periudhës së luftës, siç u quajtën. Ndihma të papërfunduara, është rritur papunësia, pranoi edhe vetë guvernatori i Bankës së Shqipërisë. Deri sa të mban kështu, pano. Problemi është kjo qeveri me çka ka ngrëmbu? Pse nisa me komponentet e borxhit? Me çka ka ngrëmbu kjo qeveri ka ndonjë 7 vjet? Me show. Aty e ka bazuar të gjithën tek dukja. Sepse e di që njerëzit që e kuptojnë në vtel problemin, dhe sot që po e flasim dhe unë dhe ti. Po e flasim, po e kuptojnë unë dhe ti, dhe me shpresën e madhe që duke e sjellë sa më thjesht ta kuptojnë pak, sa njerëz të tjerë, prapë mbetem shumë pak. Jemi shumë pak njerëzit që e kuptojnë, njerëzit e tjerë shikojnë atë fasadën dhe ai ka kuptuar. Çfarë fasadën? Bukën e përditshme, vendin e punës, situatën aktuale, se shiko, kufirin nga thana vendoset edhe nga njeriu në nevojë i cili nuk ka për të ngrënë dhe po e thot. Vendoset edhe nga i biznesit të vogël, i cili thot nuk më duhet mua se çfarë të ndodh ndër 2029-ën. Më thuaj çfarë të ndodh sot. I vjet nga Fondi Monetar Ndërkombëtar që i thot hiq dorë nga çfarë duke bërë dhe nga amnistia fiskale se ke rrezikun e pastrimit parave. I tregohet edhe nga gjithë organizmat ndërkombëtar që rënja ekonomike është e tillë. Tregon vetë rishikimi i buxhetit në pikën ku jemi. Do të sa do vajti shoh, ku do na çoj, ku po na çon, pa na thaj troç ku po na çon. Ku është ekonomia? Ne jemi nisur, aty ku jemi nisur do të çoj. Shiko, ne kemi sot, shifra e borxhit sot ju flasim, është, në mos gaboj, është 1.290 miliard lek. 1.290 miliard lek. Kjo është shifra e borxhit që ne sot Shqipëria ka. Që përkon, në qoftë se GDP-a korektohet me 5%, në marr rastin më të mirë, 5%, ka qenë 1.688 miliard ka qenë GDP-a vjet, me 5% korektimi të bjerë me 83 miliard, që i bje 1.603 miliard lek. Që i bje, ne jemi diku në kuadrë në nivel në 80% borxhit. Pa futur edhe koncesionet. Tani, çfarë kemi na ka mbetur më për të bërë ne? Do të ku do gjejmë lekët për të bërë ndonjë gjë, përveç se të ham. E gjitha është pikërisht, do të thënë, e gjithë kjo situatë që shkon në këtë drejtim, ti më pyete ku do shkojmë. Ku të shkojmë më? Pra, do vi një moment ku ne do të na duhet të përzgjedhim se kush do të jetë shpenzimi bazë që do të na duhet të presim, të ndërpresim. Pra, ose do të na duhet të ndërpresim pensione, ose do të na duhet të ndërpresim rroga, sepse borxhin e huaj do ta paguajmë se s'bën ne. Aty nuk e ku... Aty s'ke ku luan, kështu që... Dhe më vjen çudi dhe pyetja që përmerren kaq para dhe ku shkojnë dhe si shpërndahen. Profesor, do të them një herë tek ju, ka vetëm hapësirën publicitare të orës 23, vetëm pak sekonda për të rikthyer. Rikthemi në Tempora të nderuar të shikues, jemi duke folur për përmasën ekonomike dhe financiare të pandemisë. Në fakt, në raport me atë që ndodhi përgjatë periudhës karantinës, që Esmeralda Keta nga Birn pati mirësinë të na shpjegonte investigimin e saj të plot me Anila Hoxhën, kam profesorin Bundo dhe Pano Sokon, cilën po analizojnë edhe ato që po ndodh praktikisht në ekonominë shqiptare. Ndërkohë që qeveria ka vendosur teci përpara, duke mos vendosur më limite për borxhin, për deficitin buxhetore kështu me radhë. Unë fakt kam një lidhje të drejtë për drejtë me Artion Vreton. Artioni është koleg gazetar, por që tashmë mund ta quaj shumë mirë në fushën e sipërmarrjes. Artion me mbrëma është së bashku me Albertën, bashorten e tij, të dy në fakt përfaqësoni dy biznese të ndryshme. Alberta ka një agjenci turistike, Artioni është në menaxhimin e një qendre të rëndësishme që është dhe sportive dhe argëtimi. Me mbrëma të dyve. Mbrëma. Mirë se më erdhët. Në fakt, doja që ky program të ishte sa më konkret. Kam rastin kem një profesor të nderuar të Fakultetit Ekonomik, Pano që është ekonomist, Esmeraldën që është një gazetare e shkëlqyer, për të kuptuar realisht, po e vuani apo jo pandemin dhe si? Më shpjegoni, thjesht jeni çdo ditë, përballeni çdo ditë me këtë situatë.
Të dy flisni kush të do I pari? Berta, do fillosh ti me agjensinë apo Artioni me qendrën? Po, ne vuajmë në mënyra të ndryshme me të drejtën. Po. Për sa I përket agjensive turistike, unë mendoj që është sektori më I dëmtuar nga të gjithë sektorët e tjerë, sepse praktikisht agjensi turistike nuk u përfshin në bizneset e dëmtuara nga Covid-i, nuk u dha asnjë ndihmë për to. Gjithashtu u konsideruan tek bizneset që mund të rrinë të hapura, por praktikisht thjesht janë hapur dhe janë mbyllur zyrat, madje shumë tyra kanë vendosur të mos hapen fare. Aktualisht e ke të mbyllur zyrën, Berta? Aktualisht e kemi të hapur zyrën, sepse kemi pasur shumë klientë cilët kanë dashur të kthehen nga vendet e Europës ose të Amerikës, nga gjithë bota praktikisht, edhe kemi dashur që t'i përgjigjemi atyre në kohë reale, edhe pse në shumicën e rasteve nuk kemi pasur mundësi t'ia zgjidhim problemin, sepse ka qenë shumë problematike dhe situata e riadesimeve. Pra po thoya që agjensitë turistike kam një problem shkëputje të linjës. Atëherë, Mariana, derisa të më bëhet gati Artioni, sepse dua të pyes. Për situatën, Berta, dhe më dëgjon? ndërkohë nuk kanë punuar dhe vazhdojnë të mos punojnë. Aktualisht jemi në shtat korrik. Europa neve na ka mbyllur. Me të vetmet që neve mund të punojmë është Maqedonia, Malizi, Kosova, Bleset dhe Maqedonia tani e ka mbyllur kufirin për shkak të këtyre numrave të fundit. Dhe ndërkohë, nuk kemi dëmtuar vetëm që nuk çojnë dot pushues edhe njerëz që të pushojnë ose për punë ose për biznese jashtë, por ne janë prishur edhe kontratat me partnerët që neve kemi në Europë. Për çfarë periudhe, Berta? Për çfarë periudhe? Këto kontrata që janë prishur? Për ditës bashkëpunojmë, të cilët dëshirojnë të kalojnë pushimet e tyre ose ekskursionet ndryshme gjatë jashtës në Shqipëri, edhe këto janë anulluar. Që do të thotë që praktikisht agjensitë turistike nuk punojnë. Artion, më dëgjon? Artion? Nuk më dëgjon. Doja të kaloja të pjesa jonë e bizneseve vendase, të cilët të presin dhe për turizmin vendas. Po. Ne jemi tashmë në pritje. Atëherë, ka një problem, ka një problem me lidhjen. Para se të shkojmë aty, Mariana, të lutem, turizmin ka qenë në një prej qendrave turistike në Durrës, aktualisht çfarë është duke ndodhur, për të parë, jo vetëm atë që ndodh me turizmin, për masën e pasojës ekonomike financiare, qoftë njerëzve që mbeten pa punë për shkak të shkurtimit të personelit, qoftë për shkak të mungesës së gjithë prenotimeve të domosdoshme dhe mënyrës se si përballen dhe raportin që kanë me ndihmën e shtetit. E shohim vetëm një moment? Kjo është pamja në bregdetin e Durrësit. Pushuesit janë të pak në të gjithë vijën bregdetare, ndërsa ata që kanë zgjedhur të pushojnë tregon të kujdesshëm nga frika mos preken nga Covid-19. Çdo njeri mund thotë që unë nuk I ndruhem. Është një gabim. Çdo gjë që ekziston dhe që të krijon dëm është më duket e palogjikshme që mos t'i kryesh ato mundësi që ke dhe që duhen bërë. Si ruheni në plazh nga Covid? Këtë gjë kërkoja qeverisë. Kur ajo nuk I krijon asnjë lloj kushti, atëherë çfarë do të bëjë individi? Ja vini. Pe Kosovë. Sa ditë keni në Durrës? 10 ditë. Nuk ka shumë, pak. Jo, shkur vjetë që vjen s'ka. Pak. Ju si mbroheni mos prekeni nga sëmundja? Jo. Po mbrohemi. Po kena moska dorëzat ç'është fare. Drejt me thënë kisha frikë sepse situata është bërë pak e frikshme, nga që e frikshme në ato çka dëgjojmë. Kishit frikë nga Covid? Paka shumë po, se kjo kriza madhe ka kalu tash, se njerëzit nuk janë duke I përdorur shumë masat mbrojtëse, maskat, dorezat.
Nëse ecën për gjatë vijës bregditare, hotelet e resortet janë të shumt. Fola me shumë prej tyre dhe e vështirë të gjesh dallime në situatën që përballojnë. Për të krijuar një ide të qartë e gjithë përfshirëse mbi jeturinë e sezonit turistik deri në këto momente, ju ftojmë të na ndiqni. Shumë qetësi, me thënë drejtën, në këtë periudhë ne kemi hasur vetëm në mars. Në mars edhe gjatë dimrit ka qetësi. Shifrat e pushuesve janë shqetësuese. Sot aktualisht janë vetëm 12 doma. Rezervimet të tilla po të krahasohen me muajin mars të një viti më parë, janë shumë larg asaj që tradicionalisht ka ky resort. Për një ide më konkrete, resorti një vit më parë kishte të rezervuar 100% të kapacitetit, kryesisht me turistë europian. Në total janë 127 doma, të cilat zakonisht kanë qenë të mbushura për 114 ditë të vitit, rreth 110 doma kanë qenë gjithmonë plot, sepse kanë qenë turistët polak, çek, suedez, norvegjez, gjerman. Të rezervuara nga turistë të huaj, po. Me vetëm 10% të dhomave me pushues, menaxherja e resortit na thotë se edhe stafi në fakt është i limituar. Në këtë periudhë kemi qenë rreth 120 persona. Flas për sezonin e kaluar. Ndërkohë që këtë vit jemi 40% e stafit. Kostot janë shtuar për operatorët turistik për shkak të masave anti-Covid. Trefishuar kostot edhe për pastrimin, pasi dhe pastrimi në dhoma bëhet me alkol, bëhet me pajisje të tjera disinfektuese, në çfarëdo lloj check-outi, përveç ndrimit të çarçafëve dhe pastrimit general, bëhet dhe disinfektimi me alkol. Ndërsa janë anulluar të gjitha rezervimet për këtë vit pranë këtij resorti, rritja të prekurve gjatë ditëve të fundit ka trembur jo pak pushuesit. Kemi pasur raste në hotel të klientë shqiptar të Kosovës që kur filloi të rritet numri, nëse kishin përqendruar 7 net, kanë qëndruar thjesht 3 net dhe u larguan. Nuk janë optimist për këtë sezon dhe shpresa vetme është që ato të mos kenë bilance negative. Shpresojmë shumë që të jetë barazim, sepse përfitim të paktën deri në sa kemi parë në këto momente është e pamundur. Presin me padurim se çfarë do të ndodh pas datës 15 korrik, kohë kur është menduar që të hapen dhe kufit. Uroj shumë që të paktën të kemi mundësinë të punojmë për 40 ditë. Nëse kemi pas punuar për 114 ditë, uroj që të arrijmë të punojmë për 40 ditë. E në këto kushte të vështira, duket se problemet financiare janë shtuar edhe më shumë për operatorët turistik. Ky apeli jon për ndihmë ka rënë në vesh të shurdhët, për shkak se jo vetëm që nuk është favorizuar, por në krahasim me vitet e tjera, taksa e rërës dhe shumë taksa të tjera vetëm janë shtuar. Ishte një reportazh gjithë përfshirës. Në fakt, profesor, jo për të analizuar turizmin, sepse meriton një program vete. Po pyetja që kisha është kjo. Duke parë në gjithë dimensionet, si rënja e konsumit, rritja e papunësisë, vështirësitë që has biznesi në këtë rast, mungesa e një ndihme që do të adresoj, natyrisht që kanë parashikuar të ardhurat në ulje, por shija shpenzimet e qeverisë dhe llogarisja 7.6 miliard lek për infrastrukturën dhe për shëndetësinë që sot është prioritare 1.3 miliard lek. Sa po na rrezikon ne kjo filozofi e qeverisë së kanalizimit të fondeve në këtë mënyrë? Ndërkohë që se ç'ndodh në terren. Sigurisht është e vështirë që të fillojmë një analizë lidhur me parametrat financiar, pa thënë dy fjalë lidhur me turizmin. Nga jo e mora spunto, edhe për një arsye, meqense unë kam drejtuar vetë turizmin në Shqipëri. E drejtë, po. Për opinionin tim, qeveria është treguar miope në raport me disa sektor shumë delikate të ekonomisë shqiptare, ndër të cilët turizmi ishte kryesori. E para, sepse nuk është preokupuar seriozisht, më thoni sa analiza ka bërë qeveria për turizmin në këto 6 muaj të fundit. Por problemi nuk është sa analiza bën sot për nesër, sa analiza ka bërë para 3 muajsh për çfarë do ndodhte sot.
që do thot i ka munguar vizioni. Dhe unë nuk mund të diskutoj gjithmonë me mentalitetin që çfarë bën qeveria, çfarë bën qeveria. Në kohën kur një ekonomi ishte në rënje, mundësitë financiare të qeverisë janë absolutisht kufizuara. Por problemi është që nëse mundësitë financiare janë të kufizuara, vizioni i qeverisë, shqetësimi i qeverisë, shqetësimi i qeverisë, do me thënë, qeverisë i ka munguar ajo që unë do thosha virtyti i përullësisë, që do thotë me këtë shqetësim të ishte ullur seriozisht, të kishte bërë minimalisht njerë në javë një analizë për turizmin, sepse... E kanë bërë gjithë vëndet të, Malizi, Greqia, Kroacia, po flasë vëndet afër, nuk po shkoj më larg. 6 ditë të javës le të merresh me shëndetësinë, po një ditë një javë të merresh të paktën me turizmin, me restoranterinë, me baret, me kafenet, me biznesin e vogël. Se ban ekonominë. Tani, kjo situatë do sillte detyrimisht rritje të borxhit publik. Dhe në këtë pikë, domethënë, unë në disa shkrime të bëra publike gjatë këtyre periudhave, kam propozuar që një nga masat është të rritet huamarrja publike dhe të rritet kuptohet brenda disa parametra, po do të komentoj pak më profesionalisht këtë pikë. Të rritet brenda disa parametrave të kontrolluar. Problemi është si u rrit, si po rritet e para, dhe dyta, ku shkojnë këto fonde të kësaj huaje të re publike që merr qeveria. Dhe e treta, madje do të fillojnë nga kjo e treta, me çfarë kosto po merr hua qeveria. Jemi në një kohë që tregjet financiare, sistemet bankare në gjithë botën ofrojnë fonde me interesa shumë të ulta. Ato janë në atë që quhet kriza e punësimit fondeve që kanë. Patjetër, mobilizimit fondeve. Në vendin tonë, aktualisht vjet të re rritja e kursimeve të popullatës. Pse vjet të re rritja e kursimeve? Kjo është një sjellje që manifestohet vetvetiu nga njeriu kur është periudhë lufte, kur është periudhë krize. Patjetër, çështje sigurie. Çështje pikërisht, sepse të nesmen e mendon më zi se sa të sotme. Patjetër. Dhe mendon gjithmonë të heqë diçka më janë. Në këto rrethana, bankat janë në një lloj presioni të madh. Rritjen depozitat, por nuk kanë kujt i japin kredi. Sepse ekonomia, bizneset nuk janë në lulëzim, janë në lëkurë. Madje, numri i firmave që janë duke falimentuar në vendin tonë i ka kaluar diku te 15-16%. Edhe ky është një shqetësim shumë serioz. Nga ana tjetër, qeveria del në tregjet financiare ndërkombëtare dhe kërkon hua. Bën mirë që kërkon hua. Përse e përdor? Përpara se ta komentoj këtë përse e përdor, me çfarë interesi merr huan? E merr huan me 3.6-3.7%. Në një kohë që tregjet financiare kanë ofruar vëndeve të tjera me interesat zero, mjafton që fondet e dhëna huaj janë të sigurta. Pra kthehen. Vëndeve të, unë do thosha të kategorisë të nivelit tonë, ju kanë ofruar hua me interesa 1.6-1.7%. Pra institucionet financiare ndërkombëtare, bankat e mëdha, tregjet financiare, ato janë të gatshme të huazojnë qeveritë, sepse parat që ju japin huaj qeverive, janë të sigurta që do kthehen. Patjetër në kthim, kështu që riskun e kanë tulet. Sepse do kthehen duke rritur tatimet dhe taksat të qytetarëve të atyre vendeve që marrin hua. E pra, nëse do të kishim një qeveri visionare, të aftë, ajo do të kishte dhënë një kontribut modest për vendin. Dhe vendin tonë nuk do të kishte lejuar që për shkak të krizave të provokuara brenda në sytë e institucioneve financiare ndërkombëtare, vendi ynë të mos vlerësohesh me risk të lartë. Sepse vlerësohet me risk të lartë nga që këtu nuk kanë qëndrueshmëri institucionet e demokracisë. Eksakt, dhe prandaj edhe në këtë periudhë nga që këtu niveli i korrupsionit është shumë i lartë, nga që këtu skandalet e lidhura me tenderat janë shumë të mëdha, nga që këtu institucionet që përbëjnë bazat e ekuilibrit politik dhe demokratik të një vendi, pra janë në kulmin e acarimit të marrëdhënieve midis tyre, kam fjalën pozita-opozita. Automatikisht kjo na bën opozita reale është jashtë institucioneve të demokracisë. Pse? Sepse nuk ka pikën, shikoni, duhet ju të më mirë kuptoni. Unë kam bërë rolin e avokatit kësaj qeverie në 2 vitet e para të qeverisë së saj. E kam bërë
dhe e kam bërë me plot bindje. E kam bërë sepse unë udhiqem nga mentaliteti që kur një qeveri vjen në fillim në pushtet, i duhet dhënë minimalisht 2 vjet kohë që të punojë dhe pastaj nga puna të vlerësojmë performancën e qeverisë. Por jo, zhgënjimi shumë i madh. Zhgënjimi shumë i madh dhe kam përshtypjen që kjo qeveri është në panik aktualisht. Është në panik sepse unë nuk kam mënyrë tjetër për të shpjeguar shpalljen e një numri të madh tenderash profesionalisht të pajustifikuar, financiarisht të pajustifikuar në kushtet e buxhetit aktual. Që do të thotë, nëse ti je duke u kritikuar ashpër për përdorimin e partneritetit privat-publik, partneriteti privat-publik është huamarrje. Është huamarrje publike, është huamarrje kamufluar. Nëse niveli i borxhit për këtë vit i huas publike do shkoj 80, thot Pano. Jo, nuk do shkoj 80, do shkoj 85, do shkoj 86% të prodhimit të përgjithshëm. Po pse quheni panik? Pse quheni veprim në panik? Ja do ta komentoj. Por do shkoj pra më shumë sepse ka dhe një faktor tjetër që huaja publike do rritet më shumë nga kaq. Edhe publiku është mirë ta di. Niveli i prodhimit të përgjithshëm bruto për këtë vit do jetë më i ulët, që do thotë baza e krahasimit huaja në raport me prodhimin e përgjithshëm bruto, sigurisht me një prodhim të përgjithshëm bruto më të ulët nga ai që ka qenë, pra do jetë niveli i huas do jetë më i madh. Jo, dhe pranoj, rënja ekonomike 5.7% dhe rritja e borxhit niveli mbi 80% që e tha edhe këto janë dhënat vetë Ministrisë Financave. Se i gjykoj unë që këto janë veprime në kushtet sepse mua më duket që e para një qeveria ka filluar përpara opozitës fushatën elektorale. Jemi në fushat. Jo, qeveria ka filluar përpara opozitës. Jemi në fushat për qeverinë. Gjë që nuk ndodh në vendet tjera. Nuk ndodh në kora, në situatat tjera normale. Fushatat elektorale i fillon opozita. Natyrisht. Madje opozita tërkohën e konsideron fushatat elektorale, sepse është duke i bërë oponencën qeverisjes. Por, ja të tregoj disa veprime. Sinqerisht jam i çuditur që një qeveri që nuk arriti të bënte dot një program elektoral në zgjedhjet e fundit, nuk arriti të bënte dot një program ekonomik, një program të zhvillimit afatmesëm të qeverisë. Por në zgjedhjen 2017 pa program fitoi zoti Bundor. Pa program fitoi. Pa program me tepsi, me timona, me kuzi, me kazan. Ndoshta mendojnë që kjo është përblyese në këtë vend. Pra, në kushte të tilla, tani deklaron ekonomia 2030-s. Pa mirë, ti e ke mandatin, ta supozojmë, ti po futesh në fushat elektorale për një mandat 4 vjeçar. Çfarë morali qeverisës dhe politik ke që kërkon për 2030-ën? Një. E dyta, këto tenderat e mëdha të tani qoftë për segmentin Milot Fier, qoftë për tunelin e Llogaras, qoftë për disa objekte të tjera akoma që janë shumë të bukura në 3D në fakt. Dhe që ka nevojë ekonomia shqiptare, por që nuk janë prioritet në kushtet që ndodhet ekonomia shqiptare. Domethënë, është të flasësh për terma të tilla në një kohë të tillë, do të thotë të mos jetosh në këtë vend. Do të thotë të mos kuptosh se çfarë je duke bërë. Do të thotë që të mos kuptosh se çfarë je duke qeverisur. Domethënë, kjo është të jetosh me atë, le themi, me atë delirin e të qenit në vendimarrje, por pa kuptuar pasojat e vendimeve që. Natyrisht, po pano. Shiko, unë do t'isha pak ndryshe, do mendoja pak ndryshe nga profesori, nuk është se kupton ai. Por këta e kanë mënyrë sjellje këtë. Shiko çfarë ndodh. Ne jemi në kushtet e krizës. Zonja ka një agjenci dhe çfarë pret ajo? Ajo pret që agjencia e saj të hapet, të mbahet në këmbë, të ndihmohet për të mbijetuar nga qeveria e saj. Çfarë po i ofroi qeveria zonjës? Po i thot mbyllë agjencinë, po i thot. Edhe hajde fillo punë punëtore llaçi tek rruga që do ndërtojmë ne. Nga allokimi i fondeve? Tani, kjo është budalliku. Domethënë, ne kemi një krizë sot konsumi. Kemi një krizë familjesh që nuk kanë para. Kemi një krizë biznesesh që nuk kanë para. Pa punësie. Kemi një krizë njerëzish që kanë ikë nga puna dhe nuk kanë para. Qeveria, në vend që të mendoj për këta, ta marrë atë zonjën, i thotë,
Zoj, sa e ke koston ti? Sa të ka kushtuar kjo? Po. Sa të po të kushton ty kjo kriza? Po më kushton 10.000 euro, thë zonja. Po, urdhro 5 kam unë. Kujtu, nuk e di, 4 kam unë. 4 ka qeveria. Ka 4.000 euro. Por i qëndron. Dhe i thot, merri këto 4.000 euro, 6.000 euro shkote banka, merri dhe 6.000 euro, mbu do koston për periudhën që e goditur. Ky nuk e shikon fare në të prizëm. Qeveria nuk e shikon fare kështu. Qeveria qa thot? Do bëjmë investime të mëdha, thot. Tani, për ta kuptuar, kjo nuk ishte një krizë që lindi gjeneroi nga ekonomia, se u lodh motori i ekonomisë, se nuk përvodhonte më, kështu që duhet ndryrja e qeverisë për të bërë shpenzime shumë të mëdha e për të rritur, për të dhënë njerëz punë. Impuls. Impuls ekonomisë. Jo. Kjo është një krizë u importua në ekonomi. Patjetër. Pra kjo erdhi nga një ngjarje jashtë ekonomisë, u importua në ekonomi. Dhe u godit ekonomia, pra është si të qëndronte mirë, bukur dhe u godit. U plagos ekonomia. Ky fillon dhe bën këto projekte të tilla duke u fshehur nga fakti që dalja nga kriza në përgjithësi përdoret nëpërmjet investimeve të mëdha qeveritare. Nuk e bën se nuk e di këtë gjë. E di. Por ai e përdor këtë sepse nëpërmjet projekteve të tilla ai ka mundësi që të marrë lek. Pra të gjithën e vendos në funksion të përfitimit të shtrydhësh limonat e shtrydhur. E di dhe profesori, e kemi dhe në ekonomi e përdorim shumë herë. Por ka diçka, pse jeni të tre sot tu, se gjë që më bën përshtypje është kjo pano. E nisëm me Esmeraldën ke ajo ekonomia e vogël, bazike që është e bukës së gojës dhe po vëmë re abuzime, skandale të jashtëzakonshme. Vijojmë me Bertën. Artioni, më dëgjon Artioni? Dëgjojmë Artionin, se ndoqëm pak, unë ndërprem Artion dhe kishim pjesën e turizmit për ta futur edhe këtë brenda logjikës se si e përjeton sot ajo pjesë në këtë ditë të vitit, një vit më parë, më kujtohet se si lulëzonte, si vibronte, ma përshkruaj pak çfarë ndodhi si vjet. Tani që flasim. Për herë së vërtetës, tani që flasim, ne kemi një numër shumë të ulët pushuesish, në zonë dhe zona e jugut të Shqipërisë, përveç në një fundjavë, pjesa tjetër ditë e javës janë, do të quaja, siç i përdorin në termin të vdekur. Shumë pak njerëz, të cilët nuk e di arsyen pse nuk janë afruar akoma prej vjetit. Kurset janë shumë vështira dhe gjithë ne, ashtu sikurse edhe në kronikën tuaj, por e sikurse thonë dhe Berta pak më parë, në dyert të mbyllura për sa i përket pushuesve tuaj, të gjithë kemi një test të madh përpara. Ne do të arrijmë të përballojmë plot sezonin turistik vetëm me turistët fantastik. Gjithë për analizat, gjithë themi që të pak do të arrijmë të ndjetojmë nëse ata që nuk shkojnë jashtë do të jenë këtu. Shpresojmë të kjo pjesë, por ashtu sikurse ju po analizoni në emision sot, është ajo pjesë e cila është vështirësi ekonomike. Është fjalë për pjesët të cilat janë në luftë mbijetesë, domethënë thënë për biznes falimentuara. Kështu që në këtë kuadër unë kam një pikpyetje të madhe dhe gjithë ne si bizneset te kemi një pikpyetje të madhe, pavarësisht se shpresë ne vazhdojmë të bëjmë të larta dhe në gatishmëri për shërbimet me cilësi maksimale. Por është shumë e vështirë dhe e shoh një sezon vërtet të vështirë, mos më thënë të pamundur. Ne do të mundohemi dhe shpresojmë dhe bëjmë thirrje faktikisht gjithëve që t'i afrohen, sepse do mundohemi të paktën të Artioni, ju vetë keni një pritshmëri, nuk po them se ngjan pak, domethënë në kohën e kapitalizmit edhe në kohën e iniciativës lirë thua pritshmërit nga qeveria. Po sigurisht e tha dhe Pana, kjo ndodhi nga një ngjarje e jashtme, nuk ndodhi nga një problem strukturor. Ju çfarë pritshmëri? Keni pritshmëri tuaja nga Po sigurisht që kemi, se ne kemi sportet ujore, kemi gjithë sportet të ndryshme, pra kemi 12 kategori sportesh që ofrojnë në qendrat tonë sportive në Sky Sports. Dhe normalisht baza jonë nuk janë shërbimet që kryejmë në bar restorant, janë shërbimet që kryejmë në sporte. Ne jemi të përqendruar tek sportet për të ofruar sa më shumë aventurë sportet natyrës, për të ofruar sa më shumë të rinj, të reja apo të gjithë grup moshat pra sporte, pra mos rrinë thjesht në diell. Ne kemi të ndaluar fundjen e mjeteve për momentin e ujë, sepse nuk kemi akoma një urdhër apo një vendim për futjen e mjeteve dhe për të filluar aktivitetet me to. Dhe kemi me shumë vështirësi dhe për sportet e tjera. E qartë, tatimet, taksat, ndërkohë, Artioni, ndonjë lehtësim? Erdhën, pa më jo, absolutisht. Ne nuk kemi asnjë lehtësim për momentin. Erdhi kontrolli, i gatshëm. Po. I kishim, na ndoqën, qëndruan me ne nga ora 9 mëngjesit deri në orën 5 pasdite për të monitoruar. Okej, është detyra e tyre, unë nuk kam asgjë kundër këtyre, thjesht në moment që ne paguajmë taksa për çadra sheznon dhe ndërkohë distanca rritet, bëhet 2 fish, ne paguajmë 2 fish taksa, kemi po të njëjtin numër çadrash. Qartë. Kështu që nuk mund ta quajmë lehtësim, thjesht kemi distancuar pak çadrat dhe kemi një sipërfaqe pak më të madhe për të paguar qiran. Por edhe këto prap
ne do mundohemi të përballojmë, por thjesht mos ta pengojnë. Ne gjithë disa me njëri tjetrin këtu biznese dhe gjithë zonës themi, ka arritur momenti, nuk po kërkon më njëri ndihmë, sepse e dim që nuk ta jep njëri. Por na lini të mos ta pengojnë. Na lini të punojmë. Mund të shpjegohet më qartë se kaq, na lini të punojmë, nuk po kërkojmë ndihmë për asgjë. Na lini të punojmë. Kushtet i krijojmë vetë. Thjesht na lejoni që turistëve t'i ofrojmë shërbimet e duhura me masa mbrojtëse në mënyrë absolute, me të gjithë rregullat ashtu sikurse duhet, sepse jemi absolutisht pro rregullave dhe masave mbrojtëse, se është një pandemi e cila ka akoma pikpyetje shumë dha brenda saj, dhe ne duhet jemi të gatshëm që të minimizojmë dhe të ruajmë sa më shumë. Por, në krau tjetër, kemi një pikpyetje shumë madhe. Çfarë do jetë këto biznese? Se nuk ka një strategji. Ne vetë na thuhet që kur do hapemi, se praktikisht ne jemi të hapur, se është një studi e madhe në këtë vend që kryeministri thotë që unë nuk ju mbyll më, do të thonë brenda Shqipërisë nuk ka më lockdown, por ne na mbylli bota. Praktikisht ne jemi kthyer në para viteve 90. Po, izolim. Është paradoksi më i madh është që 2 miliard kinez kanë drejtën të lëvizin, 2 milion shqiptar janë mbyllur. Shumë e çuditshme që në muajt kur ne ishim të mbyllur brenda, të friksuar, të gjendja ansi dhe tmerrit ishte në maksimum, edhe prej mediave duhet thënë kjo, për rrjetet sociale dhe për gjithçka e tjetër që luftonin me armikun e padukshëm. Çuditërisht, unë nuk dua të bëj kështu teori konspirative, por çuditërisht ne kishim vetëm 15 infektuar në ditë, dhe nuk e di se vetë jam e bindur që numri ka qenë shumë i lartë, ndërkohë sot kur Spanja dhe Italia janë më të prekura në Europë, që mbahen nga turizmi, thonë që kanë strategji, qeveritë e tyre kanë strategji të posaçme për turizmin. E vërtetë është. Ndërkohë ne që vetëm ne nuk prodhojmë praktikisht asgjë, ne kemi vetëm turizëm dhe shërbime. E vërtetë është. Kështu që si fitim neve, do të fitim ne. E ka bërë mali i zi Berta, mos shko larg në Spanjë dhe në Itali. E ka bërë mali i zi, e thjesht. Na mbylli Sonita, do të mbylli mali i zi derën, do të dashë vogël. Do të mbylli derën, është e tmerrshme. Ndërkohë ne ku pretendojmë për grupet e huaja nordike që ne në clearing level i kemi grupet përditshme, nuk po i pretendojmë ata sigurisht që nuk bëhet fjalë të vinë të vjesh në Shqipëri, por tashmë kanë frikë të vinë në Shqipëri edhe shqiptarët që jetojnë jashtë. Ata nuk po kthehen. Berta, jam në limit të kohës. Duhet marrë qeveria për ta informuar, minimalisht ta informojnë. Ne nuk kemi informacion. Berta, unë ju falenderoj shumë, prandaj ju doja si rast konkret, ne do vjojmë të lëvizim, do të jemi deri në fund korrikut me transmetimin e këtij programi dhe duam të kuptojmë për masën asaj që shkakton pandemia dhe si mund të bashkëpunojë shteti në këtë rast me vetë biznesin. Ju falenderoj, punë të mbar. Faleminderit. Uroj gjërat të shkojnë mirë me vullnetin lart, sepse vullnetin qeveritar është shumë vështirë. Pano jam në mbyllje, Pano. Shkurt lutem. Amin. Thjesht do të thoya këtë. Sa lekë kemi dhënë biznesit ne sot? E di sa lekë kemi dhënë sot biznesit? Sa lekë ndihmë? Më thuaj një shifër. Nuk e kam idenë. Realisht më bën një pyetje për cilën nuk të përgjigjem dot. Okej. Mirë, e përafërsisht. Ne si kemi dhënë asnjë lek. Nuk kemi dhënë asnjë lek. Kemi dhënë vetëm 2 transhe, janë 2 transhe me kredi. Për të cilat do të merrte kredi për të paguar, dhe pse e bëri transhin e parë? Transhi i parë, do të thënë që ishte ai mekanizmi me garanci sovrane, gjitha këto për të marrë lekët e sigurisë shoqërore. Pra ti jep kredi biznesit për të marrë mbrapsht ti ja merr rreth 22% të asaj ja merr sigurinë shoqërore, i mban dhe tatimin mbi të ardhurat personale. Pra ti jep kredi që të marrësh taksa. Ndihmë reale i kemi dhënë 0. Tani, sa lekë kemi marrë ne për të ndihmuar biznesin? Sa lekë kemi marrë? Sa lekë kemi marrë? Po, pash të lexova. Po, kemi marrë 300 milion euro për të ndihmuar biznesin. Ku kanë shkuar? Pyetje nuk e di. 300 milion kemi marrë 1 miliard po japun. Pyetje 1 miliard ku kanë shkuar? E ku do shkojnë? Unë në fakt do kisha dashur ta zhvilloja këtë temë akoma më tepër, po sot doja t'ju jepja një pickim të lehtë të asaj që ka ndodhur. Ti abuzimi që ka zbuluar BIR me investigimin e Esmeralda Kietës dhe Anila Hoxhës. Me profesor Bundon, i cili e pa në një këndvështrim edhe më makro, edhe më të gjëra të që është duke ndodhur. Me pa në natyrisht i bie në kokë gjërave, por edhe me situatën e biznesit aktual.
duhet marrë seriozisht për të mos arritur në pikën që ekonomia të vrasë më shumë njerëz se ç'vret pandemia. Do ndajmë me hapësirën publicitare, kemi një surprizë në studio. Falenderoj shumë profesor Bundon që e pata në studio. Falenderoj Panën. Esmeralda, faleminderit që le festën e sotme të ditëlindjes për që me mua, me njëherë pas publicitetit.